Një tjetër personazh lë të kuptohet se do të jetë në Big Brother VIP Albania këtë vit. Meriton Mjekiqi ka qenë i ftuar në programin Se Luan Topi. Në këtë rrëfim ai ka ndarë detaje të ndryshme mbi jetën e tij personale dhe ato profesionale. Meritoni u pyet edhe në lidhje me formatin e Big Brother VIP Albania në Shqipëri, ku moderatori është përfolur si një emër i mundshëm. Mbetet për të parë, u shpreh ai duke lënë të dyshohet se edhe mund të jetë pjesë e këtij formati këtë vit. Disa nga personazhet që përfliten këtë vit janë Roza Lati, Ledjan Agaliu, Drini Zeqo. Deri në janar do të kemi edhe një panoramë më të plotë të personazheve që pritet të jenë në Big Brother.